e bëjnë çdo gjë me dashuri, me pasion, me dinjitet, me etik, si puna Emina Çumulaj, unë kam vetëm vlerësime. Emina është e jashtëzakonshme, e kam parë të jetë para aparatit fotografik, shkoll më vete. Është, Emina kur është përballë aparatit nuk pozon, kërcen, është në lëvizje gjatë gjithë kohë. Sigurisht ato janë aparate fotografik që i kapin edhe këto lëvizjet e shumta të supermodeleve në këtë rast. Emina është një vajzë shumë pozitive.